Në rezultat është e bukur, por seriozisht jam pak i mërzit sepse ne kemi ndërtuar skuadër ti që të jemi shumë kujdesshëm, mos pësojmë kaq shumë gola. Tre gola që kemi pësuar sot, si kemi pësuar, nuk e di se sa ndeshje. Kështu që këtu duhet të jemi të kujdesshëm, edhe pavarësisht se golat që shënuam sot i kanë shënuar gjithë pjesa e sulmit, plus Darmendi, njëri më i bukur se tjetri, por gjithsesi nuk duhet të gabojmë dhe të tolerojmë për shënimin e golave, sepse gjithë filozofia jonë, sidomos në Europë, është disiplina taktike. Megjithatë, i kënaqur për mënyrën se si skuadra, edhe kur gabonte dhe pësonte, faktikisht e nisëm ndeshjen me negativ, në fund rezulton një fitore bindëse 5-3. Po, sigurisht e fillum me një gabim tonë, pa janë gjëra që ndodhin në futboll. Por mendoj që okay, ma e topi, çarkullohet topi mirë, hapen hapësirat, gjehet momenti për të shënuar golin. Kto janë gjëra pozitive që po ndërton skuadra, edhe është momenti më të mirë të saj edhe nga ana psikologjike, kështu që tregon që kur janë të qetë psikologjikisht, to mund të japin gjithçka. Por mos harroni që sot ishte një nga ndeshjet më të forta të kampionatit, unë gjithmonë e kam vlerësuar shumë Rabotnishkën, sepse të dyja ndeshjet e fazës parë dhe fazës dytë na kanë nxjerr shumë probleme dhe është një ekip shumë i mirë, sidomos nga ana taktike që nuk të lë shumë hapësira. Kjo është pyetja të ka shkaktuar problem faktikisht edhe ty si trajner edhe Shkëndijës në dy ndeshjet paraprake. Shkëndija nuk kërkon asnjëherë hakmarrje, por në një farë mënyrë kjo fitore e Shkëndijës e nxori përfundimisht edhe Rabotnishkën nga gara për Europë. Ishte një lloj hakmarrje sepse skuadra e shpagoi gjithatë që e vuajti më herët. Jo, nuk lidhje me hakmarrje, ne nuk e shohim në atë prizëm. Ne kemi ndërtuar këtë ndeshje për treguar që ne jemi më të mirë, edhe jemi më të mirë. Por që ti jesh më i mirë duhet ta fitosh kundërshtarin brenda në fushës taj. Dhe sot ne e treguam atë që ne jemi më të mirët dhe edhe brenda në fushë të Rabotnishkit, ne sot e mundëm të ekip që është ekip i fortë dhe ka bërë mirë gjatë gjithë kampionatit. Profesor, po marrim dy ndeshje me Vardarin këtu në këtë fushë dhe këtë sot me Rabotnishkin, rezulton që Shkëndija ka shënuar 16 gola. E frikshme kjo statistikë. Po sigurisht, kjo është edhe pak mundësi që ta jep infrastruktura. Edhe ne tashmë kemi prek sa herat e që skuadra si Shkëndija që din të luajnë topin poshtë, ju duhet infrastrukturë e mirë. Kështu që në momentet që ne vim këtu, kjo fushë na sjell gjithmonë fat, sepse ne këtu dim të luajmë futboll shumë mirë.